Përshëndetje fëmijë të dashur. Së bashku me mua, mësuesen Gjejrane Aliu, do të mësojmë në lëndën gjuha Shqipe, njësia mësimore është në klasë, faqe 16. Sigurisht, librat i keni pranë edhe do t'i hapnim. Fëmijë të dashur, ju jeni klasa e 4. Tani, shumë rregulla i dini të cilat duhet të respektohen në shkollë, në shtëpi, në rrugë, kudo që jemi. Mirë po, tani do të numëroni disa rregulla të cilat duhet respektuar në shkollë. Sigurisht, ju do të përgjigjeshit, pra për rregullat të cilat duhet të respektojmë në shkollë. Çfarë duhet të respektojmë? Të respektojmë orarin e mësimit, të flasim me radhë, të dëgjojmë tjetrin kur flet, të marrim leje për të marrë fjalën, të mbajmë qetësi, të ndihmojmë shokun, shoqen, të mbajmë trupin dhe mjedisin pastër, edhe rregullat të tjera të cilat mund t'i themi shumë rregulla. Pra sot fëmijë të dashur do të mësojmë për një ngjarje që ka ndodhur në shkollë, mësimi titullohet në klasë, pra si që u lajmërova faqe 16 në librin Gjuha Shqipe. Besniku ka ardhur me vënesë në mësim. Thoni çfarë mund t'i ketë ndodhur? Ka disa mundësi. Mund të ketë haruar diçka? Mund t'i ketë ndodhur diçka? Pra jepni disa nga përgjigjet e mundshme. Pra, po bisedojnë mësuesja dhe besniku. Pra, për rasin mund të ketë haruar diçka besniku. Mësuesja e pyet, besnik, përse u vonove në mësim? Besniku kërkon falje dhe e tregon arsyen. Më falni mësuese, e kisha haruar librin e gjuhës Shqipe, u ktheva ta marrë në shtëpi. Atëherë mësuesja që i lumtur për këtë kërkim falje dhe që e kuptoi arsyen e vonesës së besnikut. Mirë po, për rastin mund t'i ketë ndodhur diçka. Sërish, mësuesja e pyet besnikun, përse u vonove në mësim? Ta shofim, pra, çka mund t'i ketë ndodhur besnikut? Më falni mësuese, rrugës duke ardhur për në shkollë, u rëzova, pastaj u ktheva t'i ndërroj rrobat e zhytura. Po pra fëmijë të dashur, kjo mund t'i ndodhë secilit prej jush edhe prej nesh. Vazhdojmë me kërkesën tjetër. Besniku kërkon falje. Thoni si, ja disa nga përgjigjet e mundshme. Më falni por, e ndjej që kam gabuar, por, do t'ju tregoj shkakun e vonesës. Dhe të shofim përgjigjet. Si çdo herë, mësuesja pyet, përse u vonua besniku? Për rastin, më falni por, shofim përgjigjen e besnikut. Më falni mësuese, po sa dola nga shtëpia, filloi të binte shi. Mandej u ktheva ta marr ombrellën. Ja shifni, pra, çfarë rasti ka ndodhur besnikut? Vazhdoj me, e ndjej që kam gabuar, por e pranon besniku gabimin. Si çdo herë, mësuesja pyet besnikun për shkakun e vonesës. Edhe besniku përgjigjet, e ndjej që kam gabuar, por tjetër herë do të jem më i kujdesshëm, nuk do të vënohem më. Pra, besniku është i vetëdijshëm për gabimin që e ka bërë, për vonesën në mësim, mirë po premton se nuk do ta përsërit më. Vazhdojmë me rasin, do t'ju tregoj shkakun e vonesës. Mirë po fëmijë të dashur, atër juve ju mbetet të tregoni edhe ju shkakun e vonesës suaj në mësim.
Në rastet të tila, duhet kërkuar falje. Arsyetoni nëse po, arsyetoni nëse jo. Pra përgjigja mund të jetë, unë mendoj si duhet kërkuar falje për rastet të tila, duke e arsyetuar shkakun e vonesës. Fëmijët e edukuar dhe me kultur kërkojnë të falur. Për përgjigjen jo, unë mendoj se nuk duhet kërkuar të falur, pasi që nuk vënojmë parsye, mund të jetë edhe ndonjë përgjigje e këtij lloje. Tregoni ndonjë rast të ngjashëm me atë të besnikut. Kërkoni ndjesë për raste të tilla. Rina tregon rastin e saj të vonesës. Mua më ka ndodhur të më ikë furgoni. Mandej derisa shkova në këmbë në shkollë, u vënova. Po sa hyra në klasë, i tregova mësueses arsyen e vonesës. I kërkova falje dhe i premtova se më s'do ta përsëris. Pra fëmijë të dashur, ju propozoj si detyrë shtëpie, sipas dëshirës suaj, të tregoni ndonjë rast të ngjashëm me atë të besnikut. Kërkoni ndjesë për rastet të tilla. Suksese fëmijë të dashur. Faleminderit fëmijë të dashur. Shpresoj të jeni të kënaqur. Mirupafshim.